Racion Gëncë Paçarisi. Ditën e shtunë, me datën 30 mars, sillet nga familjar një pacient dikon moshës 50-vjeçare, dikon i rrethit Prishtinës në origjinë. Ata nga anamneza tregojnë që ka gëlltit një trotur, në këtë rast një telefon, për shka na siguruemi që të kemi një grafi direkte të abdominit dhe si që edhe kemi postu në faqen e ordinancës, vrejet prezenca e trupit e huaj. Të pas parasysh në djeshmerin e këtyne trupave të huaj, parasysh se telefoni ka bateri, bateria është një përmban substancë alkaline shumë e fort, të cila është shumë e rrezikshme për organet e brendshme nëse fillon me rrjedh, atër jep tash të quhet nekroz kolikulativ apo e shkrin komplet luksin, mundësia me depërtuar në organet tjera është e madhe dhe rreziku kishte me qenë shumë i madh për pacientin, atër vendosëm na me endoskop fleksibil bashkë me ekipin ordinancës, doktor Tajlandin Motrën Florid, intervenojmë fillimisht duke evidentu në cilën pjesë të luktit, çfarë pozicioni ka, dhe duke e pa qasjen më të mirë të mundshme, si të mund t'i qasëm e për me largu ata. Atër, provojmë me aksesor të cilët i kemi në disponim, kryet më sukses për së të tura. Në qëfar qëndi e ështëtor pacienti, ka qeni vedeshëm? Po, pacienti ka qeni... Pacienti ka qeni vedeshëm me klinik të mirë, parametra vital të regull, të në nërë, vetëm kuptuat prezenca trupit uj që i e pat fenomenin e dhimbjes epigastrike, diskomfortit epigastrike.